Po mirë, unë s'do shaj këtu në TikTok, po Ja, me tha s'ke sa e shoh. As as me kap s'ke për ta kap kur. Unë s'kam letra amerikane, ai është punë vetëm jam punë time. Unë them La këta që- shurra. A la unë them shurra, këta a që janë la rrugëve kështu të Europës e bë. Ja erdhi, ma çove mu tani Viktor Doda. Po jo Viktor, se jena me këtë. Shoje, shoje, shoje të vdekshën. Jo të shajnë, jo, s'ka lezet. Ora pa ne ftesën të vdekshën rob. Po jo mos më bëj bëj për të shajnë, jo, për këtu se s'kam punu me kështu me Po të po shajnë. të e shifsha rob t'ja shirë familjen Po tjetër. po po. Or po, më po. të shirë, do me hi këtu ta shifsha rracën. Po bëj shim. Ola Peqino! Jo, është se s'jena për të shajt tu vëlla. O bandit, mos e fut vllajin ta ato ujërat, kam shumë. Rob shpia, rob shpia, dak, ta thom se ti e djarë rrugë dhe ti, ti i kuptoj gjonat. Jam mërzit me ty, dak, vetëm mënyra që e pe që qa gjesti është bërë, shimi edhe e fut që prap në live. Jo, është se futa live, unë vëlla, u fut live aty, erdhi nga Meti ke ato. E rrin, edhe rrin do më të shira live me të kum mu shpërnda mu familjen, po çdo se rrin live me ta do t'ja ushi familjen unë i di, se do takona e di në Tiranë, Po vëlla, në mirë. Alidem, do takona në Angli, do takona në Europë, do t'ja Mos ushi shaj, familjen. mos shaj o vllai, po me E. me, me shpërnda familjen mirë nuk është, o vlla, se Po thamë, familjen. ndrojmë tem, qa bëhet, që shi? Peqin sa respekt. A ke taku? Rob të motra jam jam bë tavë, rob të motra me të shokë që të pije, tash hajtë të për shef live rob. A takova ata? Jo, rob, se kom ik. Po e takova, po s'po takova ika, po desh me ik se kom po ato punë. E pa dana me e taku ndarë, po ika. Do ta takoj kur shkoj poshtë. Rritë me dajën tëmë të olës. Po ka se më the. Erdhi daja këtu më takojmë. E takova. Po, po. Hajde në Angli o Peqin, hajde te te baza jonë. Hajde. Loko. Hajde këne, hajde ke daja, rri me bandën tretol në zonë aty, si shto. Nuk jam për aty. Më kanë thënë. Më kanë thënë thonë jam Është më probleme peqin. një javë të rezistoj. Po çka keni bën herë? E, Për shumë zotin, bandit, ishte. jo vllai. Për zotin. Banditi. Po e njoh për banditin unë për se kena kena shok për bashkët, Po kena Peqin, kushëri për banditi jam më i banditit keq shok. në historitë e sociale sot për sot. Okej, më vdek të ajo non, se ai s'më rrem, unë kupton? Më i keq në zonë aty thonë. Po por po po e njoh unë banditin se kena kushëri, kena shok bashkë për Jo bashkë. për po, no, për kokë nonës olës. Kokë Ta zdave qa Peqin qa. Po sa sa vjet ke aneti bandit? Banditi ka shumë anë më është rrit banditi aty. Ti bona e një- rrit aty. 14 vite. 14 vite, për sa vjeç është banditi 26 7 vjet, sa sa vjeç ishte 7 26. Pasha kokën e familjes o Peqin, s'kom qa me ju bo mër brother, se e kam jetën fucked up. Po pasha shit pije mu bo ftele, mu tyne ja u shirë, rob. Unë jam tjetër lig. Pasha shit pije, unë tyne ja u shkatroj jetën me i pas afër. Krejtve. Thanë, thanë. Kam qa me ju bo, s'ka qa t'ju boj vllai, se nuk fluturoj dot. O, Nuk fluturoj, nuk kam krah. Rriqe edhe për për atë se bo zoti mirë. Olso, tek pulli ishte. O na kanë degeneru, kanë na shajnë ols. Po të sha, o vllai, po të shaj nëse s'ke ç'a të sha telefonin, ç'a do i bësh tani? Mos shaj ti O na pak. kanë degeneru të na shajnë familje do bish, nu. Po mirë mos i u vjet dita, ç'a do bësh? Ç'a do bësh, do vrasësh veten? U vjet dita për të gjithë dhe kush ka bë gabime këtu do t'i laj, o vlla. S'ta fal kush olës. Rob të motra asnjëon, rob. Rob të asnjëon, rob. Se e kanë pas letër, rob, na... E ditë se o po ambet jo Peqin, se tani kena hinë TikTok. Momentin që kena hinë TikTok, të morën për vari karin njerëz do bro. Edhe shkjo më bret mu më shumë, edhe vetë Po, njerëz mirë, se po. moment TikTok është kjo. Më ju tregu njerëz o bro, tash i olë si të rrin TikTok nuk o vari karë so vlla. Peqin si që rrin TikTok nuk o vari karë so. Po ne rrim TikTok Pa me diti buka që rrim llap TikTok, me nuk ka me vari kalu karë, mirë vlla. vlla, nuk rrim tu Thjesht as. rrim TikTok me kalu kohën, që të heqin pak stresin. Vje Jo, Viktor dhe, Doda të 06. shpa familjen, të shpërnda familjen mo të shimi. Qa ti bosh, ti vrash nanën. Një i ropqiri tjetër zhurganin në Londër, se desh e mora me veti atë ropqirë, po më shtoj, se desh e mora në Bodrum, ja pa ta shi motën ta kisha morë me veti. Nja 5 ditë ja pa ta torturu më të shirin. Po më shtoj. Miku ka durët. Edhe rreziko burgo bro për këta varikarsa, po se kena Mos shumë gjëra mos të bukura. shaj kot njeri varekarin. bro. Qa me bo burg se s'bohet burg për lloj lloj tipi, o brother. Nuk bo burg ta denoncojnë valla, ta fusin më në shumë. A kupton ti se çfarë tipa janë këta? Këta të bëjnë si gangstera, të shajnë familjen, në fund fare të fusin edhe denoncim. Ore ja shif shara po hana, po hana me super gangstera valla, çdo ditë. Po i shira po po, po gatrona me me kriminela që bojnë ka tre gjujtje në javë ja shif shara dhe këta më të shira din ta shajnë familjen. Ike, ike bandit se qeke, qeke i karikum sonte. Po po, sot jam vetëm raket. Ik të rujt zoti, ik, ik na le la, na le, na le la, qeke, respekt Vetë aver. ka të gjithmonë ose jam vetë i pesti. Po e po pate zemrën me vete, mos e rri kajë edhe të këpull t'jesh. Kam zemrën e kam edhe një i gja kineze me 15 vetë me veti. Hajde, mos e rri kajë. ik, ik bandit na le larg ne. Love you guys. Ciao. Ciao. Të qenë love you my bro. Po si do kalosh ashtu ti ti ti, ti bjen sy nga aeroplani. U vajta te policia amerikan tani, isha atje. Qa thaj? Ja, do vej kek shqiptare këtu. Do dhe si karika i telefono. Do dhe se Qa karika. thaj? Entidad, Las leyes van a estar a ¿Dónde tu se carga? favor. Tani do na shkoj gjujtësi në Amerikë, o shok. Edhe, edhe ju amerikanë silluni njerëz e kena gjujtësi në aty në Gjakollin. Jeta është e Këto fam. Vamos todo! Ë, La qa viva vllai, e bella, tipa viva shka. Albania çuna, nga kufiri me San Diego, përshëndesim të gjithë shqiptarët kudo që janë anë e mban botës. Jeta është e bukur. Mu arrivo vado a caricare. Dove si carica, ja? Do vej pare U gjet 319. Po, s'përshëndeta. Qa po bëni, u bezdisa, mo keni në i muhabet, vlla. Shkoni që gjithë shku me gangos 44-a. Po, Do vend një Që këtë 44-a për gangon edhe vetëm zemër për gangon. Internet aki, donde? Per telefono, internet. Çuna gjithë këtu. Gango im që vetëm taksiratat kanë ra me kalu dhe o kësha zemër. Donde? O çdo taksirat që ti kalon më Donde të sta fort bëhet. farmacia? O gango im ti. Gjithë, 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 gjithë. Zemra për gangon, gjithë edhe të shkuara. Kreta Vera, 44 gango love you. Pati operacion. Hajde ta bëjmë një loje çuna. Donde sta la farmacia aquí, signora? Farmacia caricar telefono. Datos, datos. Like, share Avera. Share Avera, gjithë share live, gjithë share. Gjithë share se do shajmë nga robt. Share gjithë se do shajmë nga robt, po thonë. U Amigo, fre donde si gango. carica datos, datos. Share, share se na ka bo lepri aksident, jena direkt për të shajt nga robt miletin. Po çuna, po më gjuajti Mojsi Doda? Na ka bo lepri aksident, po themi do, do shajmë njerëzit nga robt sonte. Ka Sonte kërcënuar do Mojsi shajmë Doda, njerëzit po më nga gjuaj me robt. Lepri sniper. ka bo aksident. Ka bo lepri aksident, La çuna. sperma, faleminderit la sperma, faleminderit vlla. La sperma, i thot ky faleminderit. O ky vdiq fare. Mor shok, më ikë vlla se lën namun. Prit çika vlla. E shqiptari më i rrezikshëm në Meksik, lungo nga Fieri. Bravo Avera për komentet, bravo. Boni çik share, Avera, boni 100 100 share tani i du shpejt e shpejt, një që jena aktiv. Po si do bëj Po, Alco. shqiptarët vlla. U zoti Alco, respekt. Boni çik gjithë share, ta kishe gjithë në herë dysh Alco, i kishim Për mbyll. Amerika, për Amerika. Golf ka veç Po i çuna telefon. shiko, për Amerika. Rreshti për Amerikë Lot. çuna. Shiko rreshti për Amerikë, o vlla. Kanë letra këta? Ta janë tërë me letra, shiko. e. Ë, ça bëhet tu o vlla? E, diku, e diku më fiksun pare kur qesh, e ki pa kur qesh e ti? Po çuna, like gjithë, çuna share, krejt share, se do shajmë nga robt sonte. Sonte na ka bo lepri aksident. Isha në autostrad, na e përplasi makina, vari kare. Tojnë një një Gjashtë çuna. lule, gjashtë lule. Ë, rreshti këtu o vlla. Gangi është mirë. Scusa, tiene datos per telefono aquí? Crédito, papá, crédito. Caricar datos per telefono. Internet, internet. Muchas gracias. You speak Albanian? Albania. Okay, I speak Albanian too. Ua, keni.